Falemnderojm vëllezrit e nderuar, tash për fjalë përshëndetse, ftojm hoxhën e nderuar Sadullah Bajrami, i cili na vjen nga Kumanova. Hoxha ka kryer shkollën fillore në fshatin e tij në Opaj, pastaj shkollën e mesme në Damask të Siris, fakultetin në Ezhar të Kairos dhe studimet postdiplomike në Universitetin e Hapur Amerikan pashtu në Kairo. Ftojm hoxhën e nderuar të merr fjalën. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد Pra fillimisht falemdrojmë Allahun Azza wa Jall i cili dhe në rastin e gëzimit na mundsoi dhe na lehtësoi që të takohemi në këtë formë dhe lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu së pari të jetë i kënaqur. Të thosh fjalën Raditu billahi rabba, jam i knaqër që Allah unë e kam zot, o bil islami dina, dhe jam i knaqër që i takoj fes islam, o bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabijen wa rasula, dhe jam i knaqër që Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Allahu mas gjodhi të jetë për nga meri im, është letë shumë të thuet në fjallë, mirë po të shëndrohet, të praktikohet në vej për ashtë pak ma vështirë. E sot ju uroj sukses e keni kalu provimin. Një loj provimi që shumica e njerëzimit ngeli në ta. Kurse Allah u thot në Kurani Kerim, wa ne blukum bil khairi wa sharri fitne, ne ju sprovoj me të mira dhe me të këshia. Të gjithë provat Allahu Azza wa Jall na sjell. Megjithatë, disa e kalojnë këtë provim, e ndoshta shumica nga ata ngelin. E Allahu na bën prej pakicës. Omer ibn Khattabi radiallahu an, takon një gjalosh të ri, i cili ja ban të një luqe Allahu të çuditsh. Kaloj pran ati, e i thonë të o Zoti madh mban prej pakicës. Kjo doa, kjo luqe e ndalë Omerin dhe i thotë, o ti gjalosh, qka kjo doa, kejtë dunjoja kanë qef mukon me shumicën, ti e ndër ata që thotë, o Zot mban prej pakit, kejtë bota kanë dëshirë të jenë mesin e kalaballëkit, ndërsa ti e i vetmi që i lutësh Allahu tanë që të jesh nga pakitë. E ki gjaloshi i kthehet Omerit dhe i thot, nga se unë shfletova Kurani Kerimin prej fillim dhe mbarim, dhe e pashë se në shumë vende Allahu Azze o Gjell nuk e lavdron shumit, ndërsa në tre vende e lexova se Allahu i lavdron pakicën. E pit Omerit dhe i thot, si janë këto tre vende? Thot i pari nga jo, në tregon Allahu Azze o Gjell për Nuhin a.s. të dërguarin e par, ku shumica nuk ju përgjigj Nuhit a.s. ju përgjigj vetëm pakica. Thot Allahu Azze o Gjell në Kurani Kerim, wa ma amene mahu illa kali, ju bashkan gjitën besimit të Nuhit vetëm pakica. Pakica janë që hipën në anijen e shpëtimit, pakica a që u trashigu bota, nga pakica u shtu njerëzim. I ditë e jetë thotë Allahu Azze o Gjell në Kurani Kerim, Allahu Azze o Gjell thotë në Kurani Kerim, wa kalilum min i badi e shekur, pakica nga ropë të mi janë falemderuës. Pra vletër të ndërshë, nga cilët ne dëshirojmë të jemi, nga ta që Allahu Azze o Gjell i stolis me mirësi të shumëta, me gjitha ta në ditën e maturës, ditën e krenaris dhe përfundimit, dështuan dhe u banën nga shumica, kurse Allahu Azze o Gjell ju zgjodhi ju që të jeni model i generatave të ardhshme dhe të jeni inshallah nga pakica, nga pakica
që thot Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, wa kalilum min ibadi e shakur. Pakica janë mirë njohës ndaj Allahu Azza wa Jall. Kush është ai i cili ja mundsoj që të mbaroni shkollim? Kush është ai i cili ja lecoj dhe ja mundsoj që të mësoni, të studioni, të bani të ditë? Kush është ai i cili ju zbukuroj me shqisa të dijes të lloj-llojsh? Po kush është ai i cili ju mësoj? A nuk është Allahu? Nëse Allahu Azza wa Jall i boni gjithë këta, a meriton Allahu Azza wa Jall që ditën e gëzimit ne ta i dhërojmë Allahu? Për këtë arsye ne sot me vepër i thojmë Allahu Azza wa Jall, siç i tha Daudi alayhis salam, ku Allahu tha Kurani Kerim, i amelu ale Daud e shukra wa kalilu min ibadi e shekur. Dhe proni o familje Daud në shenjë falemderimi. Allahu na lip vepër. Allahu Azza wa Jall na kërkon nga ne që ne me vepër ta falemderojmë Allahu. E nuk ashtë e mjaftueshme që te ti thojmë që jemi të kënaqët që Allahu ne kemi Zot, e ditën e gëzimit të harrojmë se Allahu ne kemi Zot. Jemi krenar që jemi të takojmë fes Islam, ditën e gëzimit të harrojmë normat e Islam. Jemi krenar që jemi umet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ditën e gëzimit të harrojmë kënë kena mësums të njerëzimit, e harrojmë normat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tregon një dietar i cili thot, i përmblodha transmitimet e Abu Bekr Siddiq, shokot më të ngushtë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, njeri o të më të ditë pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Abu Bekr Siddiq. Tha i përmblodha të gjithë transmitimet, i shkrova hadithe që i transmiton Abu Bekr Siddiq. A dini vlezë sa o faqe i dulen këti për mbledhësit të hadithit e Abu Bekr? Tha 14 fletushka të gjitha që i transmiton Abu Bekr Siddiq. Tha pasi që mbarova transmitim, Abu Bekr Siddiq o të ndala me vetën dhe thash, ka punë Abu Bekrit ka qpak me transmitu hadithe? Ta pastaj e kuptova se Abu Bekri ka qenë njeri o i veprës para se të jetë njeri o i fjales. Ska qenë Abu Bekr Siddiku njeri o i cili ka fol shumë, mirë po ka qenë njeri o që ka vepru shumë. Për këtë rasi e vledhë të ndërshëm, dë njëni prej neve din ma shumë, e disa qertë ndoshta ma pak, ma i sukseshëm, ma i bereqetshmi, ash ai cili e shëndron diturin e ti në vepër. Me muni, njani prej khalifeve, i pyt të pranishmi dhe i thot cili ash ma i lartin mresin ton, cili ash ma i ndershmi, cili e ka pozitën më të lartë mesin ton. Të pranishmi ti than me muni ty, ti e khalife, ti e gëzon popull, ti postin më të lartë. Me muni tha, më i lartin mesin ton është ai cili digjemt e khalifës, digjemt e khalifës për lahën zien njani me qetrin, cili prej atinve i afron nalët mësuesit arsimtarit ti. Për çka këse e lajmi me monit, se gjemte me monit ishin grindën pas mësimit, cili prej atinve e nderon profesorin mësuesin e ti. E pas taj kishin ra dakor që njoni një nalë, qetri qetrën nalë. Tha kja është ma i lartë, kja është ma i sukseshme. Pra leo të ndërshëm, më të sukseshme në mesin toni keni arsimtar, profesor të ndërsh, për çka këse këto janë sebeb që ju jeni sot. E nëse dëshironi dhe në të armë,
të jeni dhe ashtë ju në vesin e tyre. Respektoni ata që jam suan di fjal, nga se me muni unë gritë në kam, mësuesit që ja pat mësu shkëronjët e par, dhe u që ditëshin me veprën e me munit, thonë të nga se kim kam suan të shqiptoj fjalën sak. Sot më ndëgjoni ju, shqiptimet e mija janë rezultat i mësuesit që më mësoj abetarën, e qka të vlasmi për ata që në mësuan shumë sende. Pra leo të ndërshëm, beteja mes dituris, apo mes dituris të dobishme dhe jo të dobishme, ka fillu prej dirtën e partë të krijimit të Ademit. Ku Allah u krijon Ademin, dhe jonon me lekët që ti bojnë sejtë, dhe shejtani si që dim, tenton të bëhet më i ditur se Allah, dhe thot unë jam më me vlerë se ki që e ke kriju prej balë, a te krijove prej balë të mu prej zjarë. Pasaj Allah u Azogjel ishtin në provim, dhe i thot me lekëve ju drejtojt Allah dhe i thot më tregoni për emrat e sendeve që Allah i ka kriju. Ndalen heshtin të gjithë, heshtin të gjithë, dhe Allah i thot Ademit a.s. Uan bihum bi esmaim, tregoja emrat e sendeve. Dhe Ademi a.s. ja tregoja emrat e sendeve të gjithë me lekët në shenjë në respekti dhe në shenjë nderi. I bojnë sejsh dhe Ademit a.s. për çka kësë Allahu Azze o Gjellë prej ditës par, në tregoj se nuk mund të jenë të barabart ata që din dhe ata që zdin. Ani se jemi me një zaman, jemi një periudhë që s'ka vlerë dituria, ne mjafton se dituria ka vlerë të krijuesi, dhuruesi dituris. Pra tregojt me një poezi arabë, që logika e njeriut me diturin kishin bo një polemik. Thë i thot, e i thot logika, une jam ma me vlerë se Allah, une kam njo, është njoft Allah në përmes mej. Dituria i përgjigjë dhe i thot, nëse ti Allah unë ta në ke njoft me logik, në trego se Allah vetën e ti e ka përshkrujt me logik apo me diturin. Allahu e ka përshkujtë vetën e ti me dituri. Për këtë arsye poezia vazhdon, e në fund tha ju bëj qartë logikës se dituria zotniu i saj, tha e puthi ballin e dituris dhe logika u nështru dhe u nda. Kemi njerës të logikshëm të meqër shumë, mirë për të ditur kemi pak. Për këtë arsye vledhë të ndërshëm, Allahu Azza wa Jall me krijimin e Ademit e mëson diçka që nuk e ditën të qertë, me të tregu se të diturit janë me vlerë gjdoherë dhe janë më të lartë, më të dashur të Allahu Azza wa Jall. Pse ne kërkojmë diturin? Kërkojmë diturin që të kënaqemi Allahun ton. Ne me dituri kemi ibadet i turin ton që afëromi të Allah. Për atë thonë të Imam Kurtubiu, nëse krenohet dikush me diçka, ju krenonu me një ajet që Allahu është betu në ta. Ka thonë Allahu në Kur'an Kerim, Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun, pasha pendën dhe me atë që shënon pendë. Kë ajet në banë me di se pa shkrim nuk ka dituri, pa lexim nuk ka arsimim. Sa ka dallim islamim, dini jonë me dinët qërë. Allahu të pari në jetë në izbriti i kara, bismi rabbi ke ledhi khalak. Ledzo, në emën të Allahu që të kryoj. Ndërsa thoshin që i futët se Ademi kur hangër prej pëjmës e dituris u dëbu nga gjennet. Të qërë, krishterët dëri gjërë, shken starti gjekësh, o gjegën shken star duke pretendu se Ademi hangër pëjmën e dituris. Pra ta unë zërë pëjë qënet dhe u desh që Isa i të shlishtë flion në vetën e vetë, këta shpaguan gabimin e Ademi, të thot gabimin e dituris.
ardh Kurani Kerimi që fjallën e par ta demanton këtë prall që thot Allahu Azza wa Jall iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Gjenneti Allahu të shletsu për të dit. Transmeton Ebu Darda radiallahu an, i cili thot er një kërkuas i ditoris prej Medinas në Sham, te Ebu Darda te shoku i pejgamberit Allahu dhe e pyet Ebu Darda çka çoj me ardha vllavi jem kam. Ta ka marr me vet vetëm për një hadith, ka marr me vet për një hadith, 6 muaj kam për një hadith. Pejgamberit Allahu tha Allah pashallah vet për këtë hadith ke ardh, ka thon pashallah në veç për këtë hadith ka marr. Tha ndëjoj, ka thon pejgamberi Allahu men seleke tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila aljannah. Kush e ndjek një rrugë që në ta ka dituri, Allahu ja lehtëson xhennetin Allahu. Rruga e diturisë, rruga e arsimimit, a rruga e xhennetit Allahu. Ndërsa hedoj në zeman një profesor në mësuas, profesori i pyet nxënësit çka do më boti? Tha njëri thot mjek. Po ti? Tha inxhinier. Ti ekonomist. Ketri emrin ka i fundi ti? Tha haj. Tha qi qbe haj? Tha po hajnët po mbjetojnë tash. Tha ko e hajnët bona ekspert në hajni që qemi pari. Dhe o të ndërshëm, ja shdo të regohet një oni kishë majt në menë shumë, ishte e morë me këtë dunjoje, veç vetën e kështë arru. E njef mahalën, e njef filonin, qërë që njef, të gjithë i njef dunjoje. A mo shkrim lezimin se kishë dit, dhe e boj një dit poshtar, masi e njef këtë dunjoje. Mirë po kërë shkojnë letrën, mi lezu, se di mi lezu. Dhe shkojnë përëndim dhe përfiton, punon me takat me mund. Pastaj shefi del përpara me lavdru dhe thot apo shefi në filoni, ki gjithat mund, gjithat fitim, gjithat përparim. Edhe njeri që zdin shkrim lecim, po me pas dit ki shkrim lecim, tha ish na bo poshtar. Kja teoria atinve të pa dit. Pra leo të ndërshëm, ne me ditori jemi që e arrim knajtësin e Allahut Azza wa Jall. Dhe thot imam shefiu, dine se dituria është 3 plom. Ploma e par, krije lartësi. Da mësojsh një mesele, do këtë veqe se din më mirë se këtë dunjoj. Si da mësojsh një hadith, do në dunjojës mi të regu se po di di qka që ti s'po din. Dhe nëse mëson, apo e kalon në klasën e par, e në qënti ju i një matu. Nëse e keni kri tash më zubanim, asgona se na e sosëm, e mbarum në takshirin ata që kanë metë mas neve. Po ka thonë, ploma e par ashtë kri e lartësi, e nëse ka imëri dituri dhe talepja vazhdon, ploma e ditë modesti. Modest bon. Ka thonë se mollën e kini pa, ku ti bojë mollët e mdoja, degët shkojnë të përpjeta apo të ullët. Ullën të poshtë. Pra nëse njani ka krije lartësi, masativ shijet pa diturie. Ndërsa modestia është rezultati dituris. E ploma e tret nëse vazhdon tha ignorancë pa diturie. Për çka këse seherë që mësojsh diçka, e din se këtë se pas në dit, bile se kam dit se se dit. E dituria është ocean pa bregdet. Sa të gjitë është ma fel, është dhe ma fel. Për atë Allahu Azza wa Jall i kalon margaritat në po thell në deti, në gordhësirat në biuj. A të dukë, të diturit nuk janë që dalohen në fizonomi. Të diturit janë ata të cilët e din rrugën Allahut, janë ata që ja din vlerën dituris, janë ata që diturinë e tyre shëndrojnë të dobishme, që e bojnë të dobishme për vetën e tyre, që i sjellë dobin dunjan dhe në ahiret. Dituria është dritë vëllezër të ndërshëm,
Mirë po kjo dritë s'ka mundësi të jep efektin e vetë pa shpalljen, pa Kur'anin dhe sunet. Thot Ibn Tejmija dhe me këtë përfundojnë, dituria pa shpalje, asikur siri pa dritë. Sikur sini pa dritë. Sinin me shtin po drum, ku me ditë sa herë përshëndetët me shtillët e po drum. Për çkak se s'ka dritë. Dituria është e dobishëm, ku të bashkohet me atë që Allahu Azza wa Jalla ka zbrit, që të ndriçon jetën tonë këtë dunjo. Ditën e gëzimit, e din që të gëzomi, ditën e drimit, din se si të reagosh, ditën kur dilsh për Allahu Azza wa Jalla, dituria do të jetë dritë, do të ndriçon rrugën e gjennetit, pra ju lumë që Allahu Azza wa Jalla ju ka zgjedh, nga shumica dhe ju ka bojnë shala pakic falemderues. Lësim Allahu në zogjer që Allahu së pari të edhik naqër.